Hej ni här, spresso är tjejen Emir, Unjam LJ, Lere Daniel Ici. Ju keni dëshiru me bo një video shqip, më keni shku disa her me bo një video shqip. Qëta është kena me bo një video shqip? Në këtë video do t'ja prezentoj do fotografia ku jam ko një troshe vogël. E vogël e vogël. T'ja nisim me fotografien e por, kur jam lind me 31 dhjetor. 24 minuta para binokës. Që, në këtë foto të fletë. Që unë i vogël të fletë. E kom lidhë pak durët. Që shto si më konë burë i malë. Si me ditë që qita shte. Që, ja nisi jeta. Shkojmë qita shme një foto hajgore. Jënë dy foto. Si ka fotografia në Kosova një onja e tjetëra në Zvice në banesën e vjetër. Si ka fotografia e por të mojtë kryen. Të mojtë kryt. S'po di pse, a thu ma kam shu në e kësh, a thu i kum rona e kojna. A thu të bo këshë po kaj. Mune më konkret sen. Edhe në këtë fotografi tjetër, tu kaj qunë i vogël gjëna. Po styler gjithë jam konë. Që farë, farë me jarë ka. Farë Gjampieri si boss. Si model. Kur të ashtë një qëtësene qëtu në qësh. Qëtë vazlën me lullje. Shpresoj qëtë vazlë zdia veç në Kosovë, në Zvicër, në Qemania, në Austri. Po gati shdo dyti shqiptar i ka qëtu vazlë. Shdo i dyti. Unë e di që e qëtët e di, muj me thonë që është qëtët që se të gatë e kretëve e këmë pa qëtu. Mande, shkojmë të fotografia tjetër të netë para Mercedesit. Një Mercedes i Ford, po problemi s'po di pse e më para Mercedesit. A du me kalzu Mercedesin që është Mercedes? A du me kalzu që e dritat e thynë? A dhu Mercedesin e Ford, a dritat e thynë, a dhu i kom thy une dritat, a dhu i kom hi une në kër, e i kom gra, edhe kom bona i ndeshje. Nuk dhijet, dhe sot nuk dhijet. Shkojmë të një fotografi tjetër, kërë jam kon, alo i vogel. Qitë fotografi i kom veç do farmier ka bukra një rip fantazi edhe qito sëngjira që i kom veç a përshë një qëfar sëngjira e në sëngjira që i kom bo vet sëngjira që i kom bo vet do me thoni kom bo me mamin edhe babin i bëshim i kemi kap të kapsat tila a shkajnë për letra që i njësim letrat i njësni bashk e kemi kau kështë e kemi bo kështë sëngjira të pare që si sëngjira mëshim me kalzu kusho kulleri, kusho faceri dhe të shkojmë të fotografia tjetër dhe po vjen me keshë që të pëdogra bashkësin i Gjerman, bashkësin i Switzeran shumë i urt po zdia e më konë i urt as jem konë të smuj me thonë Bë gjithë hajgore bëshna. Po jo, me jo kalzu muj se si cilë ideal kërë koni vogël pak problem du të më konë. Nësë më konë problem t'kes. A pët vazla njojt me lullje edhe qatë televizorin që pëshini qëtu në eltë të fotografia që televizori i sarit o konë legend. Legend që këtë televizor e kemi pas shumë gatë edhe na ka përgjy me këtyr filma vizatuar me këtyr lojme se na bura qëtët dhët me këtyr lojme na bura mandej dhët të shkoj të dy foto hajgore sem të ditë pse më qëtë foto e kësë për dhja zvetë i kom gjithë të mosteqe i kom vizatu vetë dhatë
edhe kum qit një kapuq një sheshir edhe jokënën zdit kujna atë babit a o gjësa naj kujna po as nuk di ku shumë ka li as ku shumë ka nërejt qëtët më po kështë jam buri mal nuk di jet po hajgore më ndër shkojmë me një foto tjetër ku jam bo pak maj mal ku ja kom njës me repovat se si një të ditaloj me këni një të folj kujna i një tjaf këtyr videot, vloga tu e më kon 50 centi tu 50 centi fort tu kom repovat, kom shku në studio kom knu kret ej far skena kemi bo kë fantaziju kon ja e gale sa që shkojmë apet të pusht, kërë jam kënë maj vogël durët hava tu menu kongën hava hava tu nashra kom dosh me thonë që bab, mam, motra dirë që kash ka më bëj mal i mal, i mal, i mal këtu më bu gjatë për para kom dosh me bëj shumë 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 i mal një në dhejtë kom thonë është më kënë perfekt që ka shkru zote një nëndesh si jem bo që kjo foto më përqen shumë vetja për përqen në kitë foto styler bukurash flokët të bukra edhe s'po di pse po dishka në flokë kalter a e kom gjy a është fotografia dishka kalter qatë ven po më doket se po doket ljopësa ndore kam edhe i kom vizatu flokët mundit më konë s'mundit më konë nuk dijet edhe apet botë dhe legendin a kemi adina mandej shkojmë fotografia tjetër këtu jam u në shtrat si më konë mi pasja 30 vjetë kishe i bukur, kishe legend, kishe James Bond tu e mvesh me se tre pantol tu shku na përdorsmave na përdorsmave tu bo probleme tu i na përvecija ti për i sene ti mor këtu palomat e vecijes mi shpendo knina mi shpendo knin me bo shkamos probleme me bo o kon gjith nëse në malë të une kërë jam kërë një hogit ndër shkërëm të fotografia tjetër në kom njajt në qatë dhe të kohën që ke fotografia po shijet edhe këto për mas për shkërëm sytë më shel mama ki më kanë gjutë në sen në ftyrë edhe i kom shel sytë qëtët mama ki jam tutë prama ki u konë shumë dritë në ftyrë e kom dash mi rujtë sytë se nuk dijet nuk dijet po dere shot dere sot se tha shot dere sot keshi për hajgare shot shkojmë të fotografia e që kjo fotografia dere sot bjarë shumë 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 me kesh në këtë fotografi zdipse po flokët si këm prejna shati bit zilifa të kata nasha këm vit milion zilifa të kata kër këm po probleme më më ngrim popi mami hëjtë ko nashta se kom prej për qep si fotografi gjerë kur ta këqyrim vjen shumë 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 më kish motrat edhe shok gjithë e marrin për hajgare e marrin qitin Facebook e marrin fotografit vetën WhatsApp pa Nikon në këtë fotografi tjetër shkojmë jemi në pushim 0-100 për para që shkojshim për shdo vetë në qenë
për çdo vit. Zdi. Kosovë ulqin, Kosovë ulqin, ulqin, Kosovë ulqin, Kosovë, Kosovë ulqin, Kosovë ulqin, a i gare? Nuk ka e gare, falj. Falj, këtove se më edhoni me bëjt të shka e gare, për... Falj, këtove, falj, falj. Këtë foto jena të pishat. Jo kalzoj drejt, fleshim, kanë janë të pishat aty me tenta. Ajri pastër, mirë për shnet, edhe mirë me t'hina i marimong në vesh, në goj. Tëjmë të hangër, bostan. Për para shumë bostan këm hangër. Edhe jem trash, jem boj trash, E disaj trash jem bu, që që të foto? Ape, nuk jam une popo, qështu t'jam kon. E, qita është ti, valoj, bostanin e haj, po se haj qatë shumë që shëko mangër për para. E më dhe, kjo fotografia tjetër, apet në qen, kujtim nga ulqini. Në këtë foto, në apelojna, në qëshin prind, gjatë në apelojna një dhe fëmive. Edhe u knatëshim, me shku në apelojna, shumë fantazi. Cirkus, me shku, me hyp në apelojna. Mes më nalë, mes me desh me shku në shpe, veç në apelojna. Nuk dishim tjerë, tjera sene. Do shim veç lojna, veç lojna, veç lojna. E, qita është ti, për e kalëzaj drejt, me dash më më qumë muë, të lojna. Që si sene me hyp une, kur jo. Kur jo. Apo më jebë një qifran, edhe më thua për banë. Kur? Une me hyp në apelojna. Kur? Ska krona. Më kanë shti njerë me zarë njerës me hyp në apelojna. E, kom kujtu po vdes. Kom kujtu po dal pi ma qindes. Pi kësaj senes. Pi kere ta që me thonë këti me lojnave. Paloj, me thonë drejt këto sene kur njetë zdo mi bo dhe tupna. Ma ndaj shkojmë të fotografia më rëndë. Për para gjithë këmë dash më këmë më bo policist. Edhe që tash menoj më bo policist i shkon shumë mirë, po... Spo di. Tu me rrit pak menën me kalzu kur që jam une. Që mëj më kënë policia. Po jo, bre, qëfar policist? Që tash të nejtë na për kompjotera ti e të gishtat aty, ha? Qa me bom? Njerës, i shova ju ka përqy kje video shkurt jam me këtu fotografiat edhe shpresoj që ju ka përqy ma shumë që kom fërë Shqip se njerës që të dëshiroshin, thëshin, a ban Shqip, shkryshin hajde për ma naj video Shqip edhe që ta që keni video Shqip i shova ju përqen i shova keni kesh me mu e s'kum kesh veç vetën ju duan nga zemra edhe me saroni, me bu like, me bu comment, me shpërndo, edhe kalne video. Ju duen nga zemra, shimi ture next video. Ju duen, Liridoni, Algeri.